Po pse u zgjodh Kuçova, sepse edhe Maqedonia e Veriut edhe Malizi janë në Atëherë, NATO, antarë NATO-s. U qa? zgjodh thjesht si e thonë si vend më i përshtatshëm apo për shkak të rolit të Shqipërisë. Atëherë, po konfirmojmë gjendën vërtet. Pra, ka janë disa gjëra ose më mirë fakti që ne jemi 5 shtete shqiptare, një shtet i rrethuar me vetvete, me trojet e veta. Ky është problemi i parë, kjo që thot Zoti Gashi që popullsi homogjene. Por është dhe boshti strategjik. Koridori. Që themi koridori 8. Pra, Durrësi është porta hyrëse e perëndimit drejt lindjes. Pra, ka mundësi që nga Durrësi të bëhet gjithë ky kordon logjistik për mbështetjen e çdo baze ushtarake që mund të vendosë në zonë. Ka nëpërmjet nëpërmjet Durrësit kjo mund të realizohet. Pamërsisht, tash unë nuk do të hy në këto deklarata politike që do hapet kjo bazë, do hapet ajo bazë, askush nuk e di këtë punë. Natyrisht këtë e di NATO se çfarë ka në planin operacional të saj. Pra, aktualisht nuk është se ka informacion se çfarë mund të ndodh, si mund të ndodh, thjesht është një sinjal që paralajmëron zhvillimin. Ta dish ti, se çfarë do hapet, kur ti e ke obligim që të mirëpranosh çdo lloj linje që të vjen nga generalet më të mëdhenj NATO. Atëherë, kjo që thot Zoti Gashi, ne kemi duke qenë antar i NATO-s, e thash dhe në fillim, territori e Republikës Shqipërisë, çdo cep i këtij territori vjet në dispozicion të NATO-s, bashkë me ushtrinë. Bashkë me ushtrinë tonë vjet në dispozicion të NATO-s. Se ku do vendosë dhe çfarë do vendosë dhe çfarë do kërkoj unë nëse si komandant i operacionit të NATO-s, të këtij drejtimi varet nga planizimi që do bëhet. E qartë. Ndërsa këto baza taktike janë baza që para përgatiten në kohë paqe, me qëllim që nëse në kohë lufte, brenda një periudhë shumë shkurtër të vijnë në eficiencë. Kjo mund mos jetë pyetje për ju, po domthonë baza e Kuçovës u hap le të themi pas vizitës së Zotit Blinken dhe Zelenskit në Shqipëri. Ka lidhje gjëja me sepse u diskutua edhe për që Shqipëria të fillonte prodhimin e municioneve, të paktën në opinionin publik. Dhe këtu do trajnohen dhe pilot u tha, të paktën nëpër media, u tha do trajnohen pilot ukrainas. Zelenski tha dy pika hapësirë me dy gishta hap thonjza. Duam që të krijoni armë për neve. Pik, mbyll thonjzat. Dhe sa kapacitete ka Shqipëria? Kërkoj ai, zotria, Zelenski. Dakor, pyetja është sa kapacitete kemi ne për të plotësuar këtë